only që ju dum shumë, them. Kor, dashnia jon ve sa shtohet? Ka qenë magazinjerë kur e jenë. A po, a? Unë i kam e gjithë, ato të sëvarë që edhe në tuk e repartë, a po, sot, atje, gjithë. A i? Qështë jenë gjithë atëherë kur i ke po? I majdë. A që kemi matë që ty sa pratë me një, kemi hetë qërapët, se ishin të marumë, të lodhëm, qërapët, dhe kemi hetë që ti më dhënë, robët e trupit. Masë në i jave pasaj e murën vetën.